Përcaktimi i kuotave prioritare prej cilave do të përfitohet burs studimi sa paga minimale do të bëhet pas ngritjes së një komisioni, ku antar do të jenë përfaqësues të senateve. Kjo do t'u japë më shumë mundësi universiteteve në vendimarrje. Zëvendës ministri i Arsimit dhe Sportit Ana Kapaj sqaron për Radio Televizionin Shqiptar rrisin e këtij viti. Është parë që në vitet e shkuara që ka pasur vendime të tilla dhe ka qenë në fokus të Ministrisë së Arsimit orientimi i kandidatëve për student drejt këtyre programeve prioritare, nga studentët ka pasur një interes të shtuar dhe kjo është vënë re në shtimin e numrave të regjistrimeve në ato universitete publike që i kanë pasur këto programe prioritare. Dhe ministria ka menduar që këtë vit të bëjë disa ndryshime që në mendimin ton janë të nevojshme për t'i dhënë një shtys pak përtej kësaj politike të ndjekur nga ministria jonë. Dhe ne kemi menduar që të ngrem një komision ad hoc, që më pas këj komision ad hoc të bëj konvertimin nga këto fusha prioritare në programe studimesh prioritare të atashuara në Universitete Publike të Republikës Shqipërisë të caktuara, dhe më pas të caktoj numrin ekzakt të kuotave prioritare që do t'i jepen këtyre universiteteve publike. Dhe vlem të theksoj dhe arsyen sepse ne kemi menduar ta ngrem këtë komision ad hoc këtë vit. Arsyeja shumë e thjesht, ne duam të japim zë universiteteve në këtë vendimarrje. Pra, të mos jetë vetëm një iniciativë e ministrisë. Ky komision ad hoc në përbërje të tij ka jo vetëm përfaqësues të ministrisë, por ka dhe përfaqësues të universiteteve publike. Dhe do t'i lihet në dorë dhe profesoratit të këtyre universiteteve të përcaktojnë ata, sigurisht brenda fushave të përcaktuara nga ministria, ata do të kenë hapësirën e nevojshme të përcaktojnë programet e studimit që ata mendojnë nga eksperienca e tyre akademike prej shumë vitesh, se këtu flasim për profesor që mund të jenë rektor, mund të jenë dekan, të cilët të thonë zërin e tyre, si në terminologji programesh studimi, si në terminologji kuotash. Sipas ministres Kapaj, për nxënësit e shkëlqyer ka disa specifika të tjera. Absolutisht edhe studentët ekselent janë në një nga fashat që prek kjo VKM. Për të bërë një rezume, kjo VKM prek tre fasha studentësh. Fasha e parë janë pikërisht studentët ekselent, pra gjimnazistët ekselent, dhe kur them ekselent, tamam ekselent, sepse duhet të kenë një mesatare gjimnazi 10.00 dhe ndërkohë duhet të kenë të 4 provimet e maturës shtetërore mbi 9.5, që do të thotë që flasim për një grup të vogël të maturantësh që e përfitojnë. Fasha e dytë janë fasha e atyre maturantëve të cilët kanë marrë pjesë në olimpiada kombëtare dhe kanë fituar çmimet e para, dhe fasha e tretë pastaj janë fasha e studentëve të degëve prioritare që ne sapo folëm. Sigurisht që për studentët ekselent ka disa specifika të tjera, pra për këta nuk janë këto tre fashat që unë ju përmenda pak më përpara, ata duhet të mbajnë një mesatare të studimeve në vitë parë, të dytë, etj., 9.5 e lartë të studimeve universitare. Pra këtë cilësi që ata kanë në hyrje, ne duam që sigurisht ata këtë cilësi ta ruajnë deri në dalje. Sepse për studentët ekselent ne kemi mbështetje të disa niveleve, por nëse pretendohet që të ecin sipas bursave dhe mbështetjeve që ofron kjo VKM, sigurisht që duhet të aplikojnë për këtë VKM. Qeveria miratoi një javë më parë fushat dhe programet e studimit që janë prioritet kombëtar, si dhe mbështetjen financiare për studentët e shkëlqyer që do të ndjekin këto degë gjatë vitit akademik 2024-2025. Ata student që fitojnë të drejtën e studimit në një prej këtyre programeve prioritare dhe më pas përzgjidhen nga vetë universiteti si student që i përfitojnë këto kuota, në vitin e parë këta e marrin të plot bursën. Dhe mbase vlen të theksojmë dhe që masa e bursës është nivelin e pagës minimale në Shqipëri, që është 40.000 lekë. Ajo që ne kemi sjellë risi në këtë VKM është që në vitin e dytë këta student i nënshtrojnë një përshkallëzimi, dhe ky përshkallëzim i bursës që ata përfitojnë varet nga performanca që ata kanë pasur në vitin e parë. Dhe kjo performancë, sigurisht, mënyra më e thjeshtë për të matur është në terminologji mesatare të studimeve të tyre, dhe ne kemi vendosur tre fasha, duke filluar nga fasha më e ulët, ku studenti harin një mesatare të vitit parë deri në 6.5, pra 6.5 e poshtë, sigurisht të studimeve bachelor flasim, se tashi studenti e ka mbaruar vitin e parë, atëherë në vitin dytë kjo student fiton vetëm 30% të mbështetjes financiare, pra 30% të pagës minimale. Nëse ky student performon më mirë,
dhe ka një notë mesatare nga 6.5 në 8, atëherë këti studenti i rakordohet 60% e pagës minimale. Dhe nëse studenti është në fashën e studentëve të mirë, shumë të mirë do të thosha, drejtë të shkëlqyer, pra 8.5 e lartë, atëherë ky student vazhdon të marrë këtë bursë në masën 100%, pra 40.000 lekë vazhdon, dhe kjo pastaj vazhdon dhe në vit të tretë.